те лютим трегом чуєш. По трегою бур, по азвельну поетися чуєш. По кресорі, ям джал, ле я ухвила. Gjysha po falet? Po, po falet. Dhe shkreta. Ka u mrandin e ditës e gjithë ditën dhe tëmë po falet. Nana. E diti mërë nana ime. Se policia serbe shpesh i ka mashtu njerëzit. I ka rajt. Po, po. Serbia shqiptarët i ka burgosë si mbas nevojës politikës ditore. Ka ndodhë që dikende kanë burgosë e kende i kanë thënë se nuk e kanë burgosë. Ose kanë thënë se nuk gjendet e ta. Këto janë si krimi, ka edhe raste më të rënda. Ka raste dhe më tragjike. Ka raste pra kur njëri unë e kam vra, e këndej familje si kanë lejmru se kinë se a i ka bërë vetë vrasje. Këtë metod për së qështë e kam përdorë në ushtri. Raste dhe kur njëri unë e kam vra, e këndej kam thëmë se nuk e kam vra. Por ka dhe raste kur nuk e kam vra, e këndej kam thëmë se e kam vra. I kanë lejmruar familjes se kinë se në ikje si për kanë shtinët edhe e kam vra. Pas ka edhe rastet e tila. Ose i ka rastet e tila. Qka s'ka, qka s'ka më pati në Gjermani? Kam thamë se e kam vra. Në të vërtet nuk e kam vra. Pse? Kjo me duke. Pa besushme. Besushme dhe fërt, bile. Njëri u ka qeni gjallë, edhe pse të gjithë ka menduar së shtip dekur. Nduar së shtip tekur, sepse policia zyrtarisht e ka lejmruar së shtip tekur. E familja ti? E familja ti. Kanë ditë për të vdekur. S'kam pas arsyve të mos i besojmë policisë, të cilë ka lejmruar së shtip tekur. Një njëri të tilë, kam takuar edhe unë atje në Gjermani. Jam shoqëruar me të dhe... E drejt? Qka kina? Non, ai është gjallë. Nana ime e dashur, bo e fortë. Ai është gjallë. Petrit, kush? Nën, baba është gjallë. Petrit! Djali, nënës. Nuk është e mundën, nuk është e mundën. Është e mundën. Kam dejt me të, kam biseduar me të. Jemi ardhë bashkë. O, së të përëndi. Mjerë, nënë, për që. Jo, mjerë, nëna. O, ljumë, nëna. I lumi unë që tashmë në fund ju kam të dyve. Kjo është? Ka kohë që kemi ndajt bashkë, por nuk kemi ditë për njeri tjetëri. Tash para disa dite e kemi marrë vesh se kush jemi. Petrit, bashkë jeni këthi. Po, bashkë, nuk
ka kurfar dyshimin, baba, është gjallë. A e deti për tre djallin, Andis. Se të kufejo me veti qizmo. E di. E di se dhe unë. Ku është ashti? Diku në qytetë. Unë edhe më partë të përgatis ty dhe gjyshë. Baba vjen në ndramin në shtëpi. Kur është në ndramin? Ka kohë dhe këtë pesor. Pa me gati pite se burit vjen i undë.